Përshëndetje me një recetë shumë të shpejtë nga ato receta që na duhen pas festave. Në një tigan do të hedhim 3 lugë vaj ulliri, një qepë të prerë imët dhe do të vazhdojmë ta skuqim qepën dhe ta përziejmë her pas here derisa të shikojmë që qepa ka filluar të skuqet. Më pas do të hedhim gjys speci të kuq, të cilin e kam prerë në kubik gjithashtu, gjys speci jeshil. Speca do vazhdoj të skuq bashkë me qepën për disa minuta. Të vazhdojmë të përzijem her pas here. Pasi specat dhe qepa janë skuqur, atëherë do të hedhim një karotë të grirë në rende dhe do të vazhdojmë që ta përzijem për 1 deri në 2 minuta. Më pas do të hedhim një lugë salce domateje, do të hedhim spec të kuq ose piper të kuq. Dhe do të vazhdojmë të përzijem sa të skuqet pak salca domates për 1 deri në 2 minuta të tjera. Më pas do të hedhim 200 gram makarona supe ose ndryshe sheherie dhe do të vazhdojmë të përzijem për 2 deri në 3 minuta. Më pas do të hedhim 600 ml ujë në temperaturë ambienti. Nëse doni më të lëngshme, mund të hedhni më shumë se sa 600 ml. Do të hedhim kripë, një lugë çaji kripë, një lugë çaji me piper të zi dhe një lugë çaji me rigon. Mund t'i hidhni edhe erza tjera ose mund mos i hidhni fare, sipas dëshirës domethënë. Do të përzijem mirë dhe do ta lejmë të ziejë për rreth 15 deri në 20 minuta, derisa të shikojmë që makaronat janë zier komplet dhe kanë pirë të gjithë lëngun. Pas 15 deri 20 minuta dhe makaronat janë zier dhe kemi gati për ta shërbyer. Unë i kam hedhur sipër pak majdanos, por sipas dëshirës domethënë, ju mund mos i hidhni. Kjo pra ishte receta për sot. Nëse ju pëlqeu, mos harroni të bëni like dhe të më jepni mendimin tuaj se si ju duk. Nëse e provoni, akoma më mirë. Faleminderit.